Silvi Prifti vazhdon të jetë i zhdukur që prej mes ditës të sështunës. 32 vjeçari ishte zhytur në det së bashku me dy miqtë të tij për të peshkuar për oktapot, por prej atij momenti ai nuk u pa më. ABC ka marrë në intervist mikun e të rilë, Irlandin, i cili në tregon se çfarë ka ndodhur. Zhytja ka qenë rreth orës 10:20. Më pas shputën kontaktet pasi unë që isha drejtuesi i barkës, zhyta një person tjetër para Silvit, e lash në distancë diku 300-350 metra nga njëri tjetri, e zhyta u futi pari, shoqërova Silvin, e futa edhe Silvin dhe më pas u largova, erdha për mbrek. Edhe u vendon të pak me num që ta presim deri në orën 3. Duke pasur 15 vjet eksperiencë det, 10 vjet ju të shkon ideja që nuk mund të ketë një komplikacion zhytje ose noti, pasi ja dite, e dite mënyrën se si me u shpang rrezikut kur i thënë llafit. Pavarësisht se kanë kaluar më shumë se 24 orë nga zhdukja 32 vjeçarit, miku i tij akuzon edhe strukturat e policisë për mosmarrjen e masave të duhura. Problemi është të ke strukturat shtetërore. Kemi lajmëruar rreth orës 4 strukturat e policisë shtetit për mundësinë e humbjes në det një personi, një peshkatari, një zhytësi fatikisht, dhe deri më tani nuk janë marr besoj masat e duhura. Duke qenë me pajisje zhytje, ai mund të rrezikojë edhe të jetë i kapur diku në një batull, në një shkëmb. I frakt nga ftohti. Ai ka pas kostum jo shumë të përshtatshëm për zhytje dimrore. Jo shumë profesional, le të themi. Jo profesional e kishte, problemi kishte shumë për dorëm. Në fund Landi u bëri thirrje autoriteteve që të zhytën në vendin ku Silvi Prifti humbi gjurmët dhe më pas të ndjekin rrymat ujore. Ndërsa xhaxhaja i 32 vjeçarit, Petrit Prifti, mes lotësh i bëri thirrje kryeministrit Rama. Thirrje bëi Edi Ramës, një nipi i shokut babës Edi Ramës, është në det, të bëjt pa mundurën, në të gjemë trupin. Në u premtu që në orën 5:30 do fillohet e kërkimi, koha është e shkurtër. Nështë nuk i flasim gjonat si duhet, po duhet në besoni se që moment të qena. Ne dim si rrimë kam, ka dy prindër të varë, për... Miqtë të afërm të 32 vjeçarit, pavarësisht se koha kalon, nuk e kanë humbur shpresën se ai mund të dalë gjallë nga thellësia e detit.